E ndërkohë që në Shqipëri të nderuar shikues nuk ka ende një deadline për vaksinën, apo më sakt, as cilës kompani do t'ja besojmë vaksinimin anti-Covid në Shqipëri. Një pjesë e mirë e vendeve të bllokut tashmë e ka nisur procesin praktik të vaksinimit. Britania e Madhe ka avancuar me të, progres ka pasur edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me disa prurje vaksinash potenciale me eficiencë të lartë. Megjithatë, ne vazhdojmë të respektojmë masat anti-Covid për një periudhë të caktuar, ndërkohë që tolerancën do ta shtojmë pas datës 4 janar. Por çfarë më tej, duhet vazhdojmë të besojmë distancimit fizik, higjienës personale dhe masave që i kemi respektuar për më shumë se një vit. Megjithatë, në hartën pandemike nuk kemi quajtur ende një rast suksesi. Na bashkohet sot në transmetim të Drejt për Drejt për të na dhënë gjykimin e tij prej profesionisti, ish ministri i Shëndetësisë zoti Tritan Sheu, i cili e ka ndjekur në vijimsi me koherencë edhe eksaktësi të plotë informacionet që kanë ardhur mbi situatën, duke i dhënë të drejtën të komentojë por edhe të jap sugjerime mbi të. Zoti Sheu, mirëmëngjes. Mirë se vini, faleminderit që jeni edhe sot me ne. Mirëmëngjes juve. Jo rastësisht, duke parë edhe reagimet tuaja në hyrje të këtij komunikimi, përmendaj që vende të tjera anëtare të bllokut, por edhe jo, Britania e SBA tashmë kanë avancuar me vaksinimin, ndërkohë ne nuk kemi asnjë informacion konkret, por po i besojmë një bashkëbisedimi sy më sy që nuk na dha rezultate konkrete, edhe një zotimi pothuajse me gjysmë zëri që në 3 muajt e parë mund të kemi një vaksin, ndoshta duke besuar tek trajsa e lyp, si thoni ju, tek ajo që e kemi quajtur se dim ta bëjmë më smiri, të lypim nga vendet anëtare. A duhet të qëndrojmë me këtë shpresë? Zoti Sheu? Presim për pak sekonda. Besoj se më dëgjoni tashmë. Tash i dëgjojmë, ato pata një ndërprerje, prandaj. E kam parë në reagimet tuaja që keni thënë se ne po mbetemi tek trajsa e lypsit. A duhet t'i bazojmë shpresat tona të gjitha tek kjo, në qoftë se vendet anëtare, Unioni do ta shtrojë një dorë për Shqipërinë? Një vend i cili është vend i cili aspiron të hapi negociatat për aderim në Bashkimin Evropian, një vend anëtar i NATO-s padyshim nuk mund bazohet te dëmoshat. Bazohet te programimet, bazohet te kontratat, bazohet te pagesat e bëra. Bagëzohet parafatet kohore të caktuara mirë, llojet e vaksinave të caktuara mirë, infrastrukturën e ngritur, në mënyrë që të fillojnë afatet kohore që duhet procesi. Ju tha të vendet e bllokut, ju them se gjithë Europa dje filloi procesin e vaksinimit. Absolutisht. E tërë Europa dje është në procesin e vaksinimit. Merreni me radhë që nga Portugalia edhe shkoni deri në Hungari, shkoni po doni edhe deri në Bielorusi, në Serbi dhe në tërësi Europa e tëra ka filluar procesin e vaksinimit. Përveç Europës dhe një numër shumë i madh vendesh në gjithë botën ka filluar procesin e vaksinimit, përveç disa vendeve pasaj të tjera të cilat quhen hyrë në grupin e vendeve parambetura dhe që unë nuk besoj se Shqipëria duhet të renditet në vendet e Afrikës Qendrore. Pra, në këtë mënyrë ky proces tashmë ka filluar i qartë në të gjithë hapësirën dhe edhe Maqedoni që nuk filloi është caktuar ditët e para të janarit se do të qëndrojë të fillojë procesi i vaksinimit. Në Shqipëri jo vetëm që nuk ka filluar një proces i tillë, por Shqipëri u them që nuk kemi asnjë të dhënë konkrete, nuk kemi asnjë datë të saktë, nuk kemi asnjë kontratë, asnjë letër të firmosur. Përveçve një marrëveshje mirë kuptimi, dhe është marrëveshje mirë kuptimi me Covaxin, që është një organizëm shumë i ngadalë, për sasira shumë të vogla, dhe me librimi deri në fund të 2021-shit, pa. Ne nuk kemi asnjë marrëveshje kontratë, jo vetëm kontratë, por edhe nuk kemi asnjë negociatë serioze me prodhuesit. Tashmë janë tre prodhues kryesorë, si duket, është Pfizer, është Moderna, por si duket që sot ose maksimumi deri tentën, Agjencia Britanike e Mjekësisë e Planifikator do të miratojë edhe Oxfordin dhe AstraZeneca së bashku, që është një prodhim i përbashkët. Dhe t'jeni të bindur, si shtohet, paktën që brenda ditëve shumë të para të janarit, edhe EMA Europiane do të miratojë vaksinën Oxford AstraZeneca. Britania e Madhe ka paguar për 100 milion doza të kësaj vaksine, që tashti, ndërsa Bashkimi Europian ka kontraktuar për 400 milion doza, dhe vendet tjera po kështu. Pra, të gjithë kontraktojnë, çdo vend, Serbia kontraktoi Pfizerin me kohë që në muajin në dorë dhe arriti të marrë vaksinat. Pra, në qovë se nuk kontraktohet, nuk firmose marveshje, nuk bëjnë pagesa, nuk pregatitet infrastrukturë e vëndë, pa dyshim që nuk mund të arrije do të realizohet kjo proces ka që i matë rëndësishëm
Përshpëtuar jetë njerëzish, përshpëtuar shëndetin e njerëzve, për përshpëtuar dhe ekonominë nga shkatërimi që po ndodh. Zotë Sheu, në gjykimin tuaj, në qoftë se neve na u tha nga politika shqiptare se është paguar një kapar garancie për të pasur vaksinën në kohën sa më minimaliste të mundshme, duke mos na pa dhënë kosto në jetë njerëzore. Nëse u realizuar një takim në Shtetet e Bashkuara, nëse ka tratativa të vazhdueshme ashtu siç na thon ekspert nga fusha e shëndetësisë, por edhe nga politika shqiptare që po bëhen për të siguruar dozat e vaksinës, pse ne jemi mi kaq në regres me këtë proces, aq më tepër në qoftë se aty janë parafruar vendet e rajonit. Ju përmendet Serbinë, por është edhe Greqia. Greqia, po se po, se Greqia është antar e Bashkimit Evropian, Greqia është, Greqia ka filluar procesin. Greqia filloi procesin dhe po ecën në dojtimin e ritmit normal të procesit. Por problemi është sepse është ajo që ne kemi theksuar që në muajin të në mos gabojm që ritmi muaj shtator. Që shqiptare u ngursua te Covaxi. Covaxi është një organizëm i cili nuk përmbush standardet e vendeve të zhvilluara. Covaxi është një organizëm i cili është për standardet e një bote tjetër që ne nuk i përkasim. Pra Covaxi ka të tjera qëllime, të tjera objektiva, të tjera siguri medikamentose që nuk janë ato që përputhen me nivelet me standardet e Bashkimit Evropian. Në këtë prizëm absolutisht ngucimi vetëm te Covaxi dhe mos ngucimi me asnjë kompani tjetër. Për shembull, Serbia vërtet ka një marrëveshje mrekullueshme me Covaxin, por ajo negocion me Pfizer, ka firmosur edhe me Pfizer. Pra, dhe mos pasja asnjë marrëveshje tjetër me kompani të mëdha, me kompani të cilat janë të besueshme sepse normalisht certifikohen nga EMA apo nga FDA, ka bërë që sot të jemi në të gjendje, të jemi absolutisht në ditë hapur, dhe të jemi i vetmi, e unë theksoj qartësisht, i vetmi vend në Europë, i vetmi vend në Europë që jo vetëm nuk ka filluar, por nuk ka asnjë letër të firmosur, asnjë kontratë firmosur, asnjë datë të caktuar, asnjë lloj vaksine të përcaktuar, as edhe një element i cili realisht të jep shpresë për një element kontratë, por vetëm disa deklarata abuzive. Do fillojmë tremujorin e parë të këtij viti, do thotë tremujorin e parë të viti, shumë vonë. Edhe sikur filloi në muajin mars, shumë vonë. Data maksimale që duhet fillonte në Shqipëri, vaksinimi i pakut i personit ritmi mjekësor. Pesë ditë janari i vitit që vjen të vaksinash. Gjithë të qesën. Nuk ka filluar që nga maksimumi 15 janari që të ishin operative në vëndin tonë, si që janë të gjithë vëndet janë fillo. 15 janarin po japim si një datë shtesë për një Shqiprin për vërshësi që mund këtë pasu. Por ama duhet dimi gjë, kur në një moment kur të gjitha qeverit e botës luftojnë edhe për 24 orë për të filluar vaksinën para, për shtuar edhe 2000 doza më shumë vaksinë në vëndë shumë dhaja. Pas ashtu me 3 orë, pa të shimë, pa përgjishmëri ekstreme, është të kështë të pshesh papsin, dështëshëpim e në gjimit, dhe që vazhdojmë dhe me vaksinën, në basë të tila fjallë, apo akoma më shumë batë teatrove që duhet me stadion me gjithë. Zotë Sheu, me gjithë të ka dhe dilema e polemika të tjera që edhe nëse ne arrim të sigurojmë njërën prej vaksinave potenciale, kemi probleme dhe nuk e kemi të siguruar ende infrastrukturën dhe logistikën që do duhet jetë në dispozicion për të ruajtur këto vaksina në kushtet e duhura dhe në momentin e vaksinimit praktik. Na u tha se është bërë diçka në këtë drejtim, ju si gjykoni, si është në këtë moment që po flasim procesi shëndetësor për t'ju përgjigjur nevojave të vaksinimit? Unë po ju them që nuk është bërë asgjë për këtë gjë, sepse do të ndodhë infrastrukturën në Pfizerin. Do të disa muaj kemi realisht, nuk ndërtohet duke thënë që gjeta një frigorifer këtu. Gjende duke kontraktuar grupe personale që ndërtojnë një infrastrukturë që nga arritje e vaksinave dhe qytetari që ndërtojnë një zyrë të specialistësh. Pra është një proces i tërë shumë i rëndësishëm, shumë serioz dhe jo i thjesht për të bërë. Pak a shumë në të njëjtin nivel është dhe vaksina e Modernës, që e cila kërkon një infrastrukturë të tillë. Më të thjesht e ka infrastrukturën, siç duket, vaksina që do të miratohet këtë javë nga Britania e Madhe, dhe shpresoj që shumë shpejt ditë para janarit nga Bashkimi Evropian, që është Oxford AstraZeneca, e cila duket që ka konditat e ruajtjes dhe transportit më të thjeshta dhe më të realizueshme. Por dhe me këtë kompani nuk është negociuar. Nuk ka asnjë negociat
qeveria shqiptare serioze me asnjë kompani serioze, nuk e di ç'mund të ketë me një kompani tjetër cilët të zorse do të certifikoj EMA apo FDA-ja, po ajo do ishte një shkelje rënde sigurisht medikamentoze për vendin tonë dhe një rrezikshmëri për popullsinë shqiptare, por me këto kompanitë e mëdha, të reja, Pfizer, Moderna dhe AstraZeneca nuk ka asnjë tregtim serioze. Deri një fotë. Zoti Shehu, duke mos pasur asnjë rezultat nga negociatat në Dukje ose duke mos pasur transparencë të paktën informative në këtë drejtim, unë po ju pyes deri në sigurimin e një vaksine për të imunizuar edhe shqiptarët, si duhet sillen ata? Duhet besojnë vetëm në masat aktuale anti-Covid, a kanë më shumë në dorë se kaq? Shpesh ka pasur një tentativë për të lënë përgjegjësitë në duart e individit, duke thënë se shqiptarët duan vetëm një lloj imponimi deri tek ato masa të rrepta që na janë detyruar sot, që të respektojnë atë që quhet sot një betejë kundër pandemisë. A duhet i besojmë vetëm këtyre? A ka çfarë bën qytetari shqiptar më shumë se kaq? Së pari, unë do të them edhe dy fjalë për pikën e parë. Duhet urgjentisht hapur tradhtiva serioze në Bruxelles. Bruxelli ka mundësi, ka 65 milion doza për ndihmë për vende si vendi jonë, që ne jemi jashtë lojë fare me të hapur. Apo dhe me disa nga vendet kryesore të Bashkimit të Evropian. Relativa e tradhtive, pa dyshim, absolutisht duhet respektuar masat. Qytetarët duhet të respektojnë masat. Maskat, distancën fizike, rregullat e higjienës, çdo gjë, por nga ati tjetër nga shteti, duhet të krijojë organizmat që nuk i ka krijuar për të furnizuar sistemin shënësor, për të decentralizuar sistemin shënësor, për të shtuar në mënyrë eksponenciale numrin e testime PCR dhe për të liberalizuar totalisht numrin e testimeve të shpejta, për të vënë në lëvizje të plot mjekun e familjes duke mbrojtur atë spitalit, duke perfekcionuar dhe shtuar numrin e postave të reanimacionit që janë jashtë standardeve europiane, duke furnizuar qytetarët me maska, detyra që shteti nuk po i bën. Pra shteti kërkon vetëm nga qytetarët. Okej, unë i bëj thirrje qytetarët të respektojnë masat, të respektojnë rregullat, por nga ana tjetër është një shteti i cili ka dështuar totalisht në të gjitha masat e tij, në të gjitha detyrat e tij, pasaj përfundimet janë ato që kemi vendin tonë, dhe sot jemi 40 herë më tepër me numrin infektime se ç'kemi pas në periudhën e pranverës apo të dimrit të këtij viti, apo jemi me një numër humbjesh në për shembull mjekësh më të lartë në botë, ndoshta për numrin e mjekëve që kemi dhe për numrin e humbjeve në tërësi që kemi, pikërisht sepse nuk merren masa, nuk mbrohet sistemi shënësor, nuk mbrohet personeli, nuk krijohen kushtet, nuk decentralizohet, koncentrohet në një vend, nuk ka protokolle, nuk ka financime dhe të gjitha me radhë. Unë nuk pyes, kam një pyetje vetëm kaq. Kush është buxheti që ky shtet ka dislokuar për këtë përballje? Nuk di asnjëri të vetë fjalë. Gjithë bota, çdo vend ka deklaruar. O këtë, o atë shuk. Unë nuk them 50 miliardë, që bëjnë vendet e tjera, pra, po së paku duheshin distancuar që në fillim 150 milion, dhe tashi duheshin distancuar rreth 50-55 milion euro vetëm për procesin e vaksinimit. Zoti Shehu, ju keni ende vërejtje dhe kritika tuaja, megjithatë un po ju risjell në vëmendje që testet e shpejta kanë nisur të aplikohen tashmë minimalisht prej 2 javësh, në të paktën 7 pika për dhënë një ide sa më të qartë të pasqyrës aktuale që kemi në raport me pandeminë. Në idenë tuaj nuk kanë dhënë efektivitet, nga ana tjetër edhe hallka e mjekut të familjes që ka qenë një nga sugjerimet tuaja të hershme që në nisje të pandemisë sikur ka filluar të fortifikohet dhe të marrë funksionin parësor që duhet kishte. Keni akoma vërejtje dhe paknaqësi të drejtim? Absolut, pa e shpejta duhet liberalizuar totalisht. Duhet që qytetarit të marrë dijen në çdo farmaci, në çdo laborator të gjej, në çdo klinikë të gjej, ashtu si është kudo në botë, me çmimi i testit të shpejtë është 6 euro. Pra, duhet të liberalizuar tutje në mënyrë arbitrare të importojnë testet e shpejta. Ndalohen farmacitë të mbushen me testet shpejta. Ndalohen laboratorët të mbushen me testet shpejta. Ashtu si ndaluan për muaj të tëra laboratorët për çdo aktivitet, tashi ndalohen edhe për testet shpejta. Kjo është një krim. Unë e them është një krim i rënd, është një gabim i rënd shkencor personal. E para liberalizimi plot i testet shpejta. Kjo është domosdoshme për të ndodhur. Nuk ka tjetër për të gjë. Nga ana tjetër, sot në vend që të ishin testet, ne ulim testet. Ka rënë numri i kontaminimeve. Po dyshim, po nuk testove, nuk ke kontaminime. Me këtë numër kaq të vogël testimesh që bën në Shqipëri, është e pamundur të ndjekësh trendin në mënyrë reale. Është e pamundur të kuptosh realisht ato kurvat e trendit sa po bie, sa po ikën. Se të ne bazojmë përsëri që pozitiviteti i testimeve
është nga 25 dhe 35%. Kresisht pa pranur shumë. Një pozitiviteti testimi nuk duhet kaloj 10% që të filloj të kryoj një racionalitet dhe një besushmëri shkencore dhe një mënyrë të ndjekës pasaj në mënyrë reale fluksacionet e kontaminimit ambient. A shmëndej për që ju thoni se nuk e kemi të liberalizuar atësime dhe kësisoj nuk e kemi as pasqyrën e qartë të situatës. Zoti Shehu, këto ishin minutat tona për sot, unë ju falenderoj shumë që ndatë edhe këtë mëngjes ide tuaja me audiencën e A2 CNN. Falenderoj.